Përshëndetje. Në mësimet e kaluara kemi mësuar mbi organelet qelizore, kemi studiuar me radhë të gjitha organelet qelizore, kemi studiuar gjithashtu edhe membranën qelizore. Kur kemi folur për membranën qelizore, kemi thënë që membrana qelizore është ndërtuar sipas modelit të mozaikut fluid nga një shtresë dyfisht fosfolipidesh dhe proteina që notojnë në këtë shtresë të dyfisht fosfolipidesh. Gjithashtu, në përbërjen e membranës qelizore, merrnin pjesë glikoproteinat, glikolipidet, të cilat kanë funksion dijor, kolesteroli tek qeliza shtazore që i jep të qëndrueshmëri membranës qelizore, dhe kemi trajtuar funksionet e membranës duke u përqendruar përgjithsisht tek funksioni kufizues, rregullues. Por sot ne do të qëndrojmë fakt tek funksioni i membranës si një strukturë e cila bën të mundur jo vetëm shkëmbimin e lëndëve me mjedisin, por rregullon shkëmbimin e lëndëve ndërmjet qelizës dhe mjedisit ku qeliza ndodhet. Kur kemi folur për membranën qelizore, kemi thënë që dy janë vetit kryesore të membranës qelizore. Ajo është një membranë gjysmë e përshkueshme dhe ka veti përzgjedhëse. Kur themi është një membranë gjysmë e përshkueshme, çfarë kuptojmë? Kuptojmë që jo të gjitha lëndët arrin të përshkojnë membranën. Dhe përshkojnë membranën vetëm ato lëndë të cilat kanë përmasa të vogla, do të përshkojnë membranën ato lëndë të cilat kanë një natyrë të caktuar kimike, shtreten në shtresën e dyfisht të fosfolipideve tek pjesa hidrofobe e bishtave të fosfolipideve. Pra, do të kalojnë më lehtë membranën molekula me natyrë hidrofobe, jo polare, që kanë përmasa të vogla. Pra, për të themi që membrana është një membranë gjysmë e përshkueshme. Por ka dhe veti përzgjese. Çfarë kuptojmë me veti përzgjese? Kuptojmë që në qelizë do të hynë dhe do të dalin ato lëndë për të cilat qeliza ka nevojë dhe anasjelltas lëndët të cilat nuk i nevojiten më qelizës. Megjithatë, termi përzgjedhës ka veti përzgjese, lidhet edhe me faktin që nga mjedisi i jashtëm do të përzgjidhen ato lëndë të domosdoshme, për shembull, edhe uji kalon, pavarësisht se është lëndë me natyrë polare dhe nuk tretet në shtresën e dyfisht të fosfolipideve, por hyn lehtësisht në qeliz, apo del lehtësisht nga qeliza. Dhe kjo është një veti përzgjedhëse e membranës qelizës, sepse ajo e përzgjedh lëndën që do të përshkoj membranën në varësi edhe të kushteve në të cilat ndodhet qeliza, indit të cilit i përket, apo funksioneve, duke ju përgjigjur gjithmonë e më mirë kushteve për herë të ndryshushme të mjedisit ku qeliza jeton. Në këtë mënyrë transportohen lëndët në qeliz dhe ka dy forma të transportit të lëndëve në qeliz, që janë transporti pasiv dhe transporti aktiv. Transporti pasiv lidhet me kalimin e thërmiave të lëndës pa harxhim energjie. Shkon sipas gradientit të përqendrimit dhe format të transportit pasiv janë difuzioni i thjeshtë, difuzioni i thjeshtë nëpërmjet poreve të membranës së qelizës, është shpërhapja e lehtësuar, është osmoza, pra difuzioni i ujit. Këto forma të transportit shkojnë sipas gradientit të përqendrimit dhe për to qeliza nuk harxhon energji. Ne në orën e sotshme do të trajtojmë difuzionin e thjeshtë dhe shpërhapjen e lehtësuar. Keni dëgjuar për difuzionin në lëndën e fizikës dhe keni thënë që në fizikë keni thënë që difuzioni është shpërhapja
e thërmiave të lëndës nga pjesa me përqëndrim më të madh drejt pjesës me përqëndrim më të vogël. Mjafton të bëni një eksperiment të thjesht. Në një gotë me ujë të hidhni një pikë boje dhe do të shikoni me sy tuaj mënyrën se si shpërhapet pikat e bojës, pra molekulat e bojës shpërhapen në gotën me ujë. Ky është difuzion dhe lidhet me përqëndrimin e molekulave të bojës tek pika e bojës që ne hodhëm në ujë. Në gotën me mbushur me ujë, përqëndrimi i pikave të bojës është i ulët, i molekulave të bojës është i ulët, ndërsa tek boja që ne hodhëm, pika e bojës, përqëndrimi është i lartë, rrjedhimisht ndodh shpërhapja për shkak të lëvizjes së molekulave. Po ta vini re me kujdes, ajo është një shpërhapje e çrregullt, sepse molekulat lëvizin në mënyrë të çrregullt, pra kaotike, dhe si energji për lëvizjen e këtyre molekulave shërben energjia kinetike e lëvizjes së molekulave të lëndës. Për këtë arsye, kjo nuk harxhon energji. Në këtë mënyrë ndodh edhe difuzioni tek qeliza nëpërmjet membranës së qelizës. Në figurë këtu kemi paraqitur një membranë qelizore, shtresën e dy fish të fosfolipideve dhe disa molekula të një lënde të caktuar të cilat e përshkojnë membranën qelizore nga njëra anë e membranës në anën tjetër në përmjet difuzionit dhe ndodh nga pjesa me përqëndrim më të lartë drejt pjesës me përqëndrim më të ullët. Pra, nëse do t'jepnim një përkufizim më të shkurtër, më të sakt për difuzionin, do të thoshim difuzioni është procesi në përmjet të cilit molekulat ose ionet shpërhapen nga njëra anë e membranës gjysëm të përshkueshme në anën tjetër si pas gradientit të përqëndrimit, pra nga pjesa me përqëndrim më të lartë drejt pjesës me përqëndrim më të vogël. Por deri kur vazhdon kjo lëvizje e molekulave të lëndës? Kjo lëvizje do të vazhdoj derisa përqëndrimi në të dyja anët e membranës së qelizës, pra përqëndrimi i molekulave, të barazohet. Thuhet që kemi arritur në gjendjen e ekuilibrit dinamik. Pse themi ekuilibër dinamik? Është gjendje e ekuilibrit sepse kemi barazim të përqëndrimit në të dyja anët e membranës së qelizës. Por quhet dinamik, sepse kjo nuk do të thotë që me arritjen e ekuilibrit qeliza nuk shkëmben më lënd me mjedisin, por numri i molekulave apo i thërmiave që i hyn është i barabart me numrin e thërmiave që dalin dhe rrjedhimisht në termat e përfitimit neto, qeliza nuk përfiton lënd, sepse numri i molekulave që hyn është i barabartë me numrin e molekulave që dalin dhe prandaj themi që kemi të bëjmë me ekuilibër dinamik. Por cilët janë ata faktorë që ndikojnë në shpejtësinë e difuzionit? Ka disa faktorë të jashtëm që ndikojnë në shpejtësinë e difuzionit që janë përqëndrimi, temperatura dhe trysnia. Sa më i lartë të jetë përqëndrimi i një lënde në njërën anë të membranës së qelizës, aq më shpejt do të ndodhë difuzioni, sepse në rritja e diferencës së përqëndrimit ndërmjet dy anëve të qelizës është më e madhe. Kjo do të thotë për shkak të difuzionit, molekulat do të lëvizin me shpejtësi, do të përshkojnë me shpejtësi membranën e dy fish të fosfolipideve dhe në këtë mënyrë shpejtësia do të jetë më e madhe. Sa më i vogël përqëndrimi, aq më i vogël edhe shpejtësia e difuzionit. Temperatura. Rritja e temperaturës sjell rritjen e lëvizjes së molekulave, të lëvizjes kaotike të molekulave, rrjedhimisht sjell rritjen e energjisë kinetike. Pra, rritja e energjisë kinetike sjell rritjen e lëvizjeve, duke lëvizur më shpejt molekulat përshkojnë më shpejt. Prandaj, rritja e temperaturës çon në rritjen e difuzionit. Rritja e trysnisë. Rritja e trysnisë
do të çojë në rritjen e difuzionit. Pse? Sepse rritet përqendrimi I molekulave të lëndës në njësinë e vëllimit. Ndërkohë që zvoglimi I trysnis sjell zvoglimin e numrit të molekulave në njësinë e vëllimit, sjell pra zvoglimin e përqendrimit dhe për këtë arsye me zvoglimin e trysnis do të zvoglohet edhe shpejtësia e difuzionit. Faktorë të tjerë të cilët ndikojnë në shpejtësinë e difuzionit janë sipërfaqja e kontaktit. Sa më e madhe të jetë sipërfaqja e kontaktit, aq më shpejt ndodh difuzioni. Mjafton këtu të kujtojmë qimet thithëse tek qelizat e rënjës, epidermës që vesh nga jashtë rënjën. Qimet thithëse tek Rënja tek bimët nuk janë gjë tjetër veç se zgjatimet citoplazmatike të qelizave të epidermës së rënjës. Duke qenë se këto janë zgjatimet citoplazmatike, rritin sipërfaqen e kontaktit ndërmjet qelizave të rënjës dhe mjedisit, pra janë pak a shumë kështu. Në këtë mënyrë, difuzioni I lëndëve siguron një sipërfaqe kontakti më të madhe dhe rrjedhimisht në njësinë e kohës bima thith më tepër lëndë nga mjedisi I jashtëm, nga mjedisi rrethues, nga toka pra, në këtë rast. Pra, sa më e madhe të jetë sipërfaqja e kontaktit, aq më shpejt ndodh difuzioni, aq më e madhe pra është edhe shpejtësia e difuzionit. Shpejtësia e difuzionit varet shumë edhe nga natyra kimike e lëndëve. Ktu kemi të bëjmë në mënyrë të drejtë për drejtë me natyrën kimike të përbërësve të membranës qelizore dhe me natyrën kimike të lëndëve që duhet të përshkojnë membranën qelizore në të dyja anët e saj. Shikojmë me kujdes membranën qelizore. Kemi thënë është shtresë dyfisht, fosfolipidesh dhe kokat hidrofile janë të vendosura nga jashtë, bishtat e dyfisht, hidrofob janë të vendosura nga brenda. Shtresa e dyfisht e bishtave hidrofob është shtresë hidrofobe dhe bën të mundur që të përshkojnë membranën qelizore vetëm molekula me të vogla për nga për masa e tyre, dhe që kanë natyrë hidrofobe, që janë të tretshme në shtresën e dyfisht të bishtave hidrofob. Pra, duhet që një molekul të ketë për masa të vogla, të jetë hidrofobe në mënyrë që ajo ta kaloj sa më shpejt në përmjet difuzionit membranën qelizore. Pra, ndaj dhe natyra kimike e lëndës, ndikon në shpejtësinë e difuzionit dhe në kalimin e lëndës nga njëra anë e membranës qelizore në anën tjetër. Kështu, për shembull, ne kur të flasim për osmozën do ta trajtojmë pak në mënyrë më të detajuar, por uji, edhe pse është molekula e ujit, edhe pse është me natyrë polare, arrin ta përshkojë membranën qelizore, sepse ka përmas të vogël, por gjithashtu në membranën qelizore ka pore ujore të cilat bëjnë të mundur që molekulat e ujit të kalojnë. Më gjerësisht të flasim kur të shpjegojmë temën mbi osmozën për këtë për mënyrën se si uji kalon në të dyja anët e membranës qelizore. Gjithashtu, faktor tjetër që ndikon në shpejtësinë e difuzionit janë edhe përmasat e thërmijave të lëndës. Do ta përshkojnë më lehtësisht membranën qelizore molekula me përmasa të vogla, për shembull oksigjeni, dioksidi I karbonit, oksidi I azotit, kanë përmasa të vogla dhe mund ta kalojnë lehtësisht shtresën e dyfisht të fosfolipideve, edhe sepse nga natyra e tyre kimike ishin hidrofobe. Ndërkohë që molekula të tilla si glukoza, aminoacidet e kështu me radh e kalojnë më me vështirësi membranën qelizore. Po pse e kalojnë më me vështirësi dhe pse kjo është e rëndësishme? E para, duke qenë se janë molekula me përmasa të mëdha, nuk mund ta përshkojnë membranën e qelizës me lehtësi. Prandaj dhe difuzioni tek këto ndodh më ngadalë. Gjithashtu kjo është e rëndësishme sepse
Qeliza në këtë mënyrë nuk lejon që lëndë të domosdoshme si glukoza dhe aminoacide apo përbërje të fosforiluara të dalin jashtë në mënyrë të pa kontroluar nga qeliza. Prandaj themi që membrana qelizore luan rol kryesor në mënyrën se si ajo jo vetëm mban strukturat qelizore, po mban në brendësi të saj edhe lëndët e domosdoshme organike për të nevojshme për metabolizmin qelizor. Një karakteristik tjetër e difuzionit është edhe fakti që difuzioni ndodh vetëm në distancat të shkurtra. Për shumë, në qofë se jemi në një dhomë dhe me sprite shpërhapim pak parfum. Vëmre që në fund të koridorit apo në fund të dhomës tjetër, era e parfumit nuk vjen shumë shpejt. Do një kohë të gjatë që ne të ndjejmë pak erën e parfumit. Kjo për arsye sepse lëvizja e molekulave të lëndës dhe ioneve është lëvizje kaotike, ato shpërhapen nga pjesa me përqendrim më të lartë drejt pjesës me përqendrim më të vogël. Dhe difuzioni është karakteristik për distanca të shkurtra. Shpejtësia e difuzionit është në përpjestim të shdrejt me katrorin e rrezës ose me katrorin e largësisë. Prandaj, në qofë se ne do të shprehnim ndryshe me një shprehje matematikore, do të thoshim shpejtësia e difuzionit e barabart me 1 për mbi r në katror. Kjo çfarë do të thotë? Që në qofë se distanca e marim një njësi arbitrare, në qofë se distanca është 1. Edhe shpejtësia, në bazë të kësaj formule, edhe shpejtësia e difuzionit do të ishte e barabart me 1. Po, në qofë se distanca bëhet 5, atëherë shpejtësia e difuzionit do jetë 1.25. Pra, do të zvoglohet, shpejtësia e difuzionit do të zvoglohet me 25 herë. Kjo është një karakteristikë shumë e veçantë e difuzionit, dhe për këtë arsye, themi edhe që është efektive për qelizën që të ketë për masa të vogla. Është efektive për qelizën që të ketë për masa të vogla, sepse difuzioni është karakteristik për distancat të shkurtra. Dhe në këtë mënyrë, qeliza është e aftë të kontrolloj më mirë shkëmbimin e lëndëve me mjedisin. Pra, nëse do të thoshim që çfarë efektiviteti ka ky fakt, që difuzioni është karakteristik për distancat e shkurtra. Efektiviteti për qelizën është fakti që është pozitive për qelizën të ketë për masa të vogla, dhe nëse unë do t'ju bëja pyetjen pse është efektive që qeliza të ketë për masa të vogla, përgjigja do ishte sepse difuzioni është karakteristik për distanca të shkurtra dhe në këtë mënyrë qeliza e ka më të lehtë të kontrolloj shkëmbimin e lëndëve me mjedisin, ti përgjigjet çdo ndryshimi të lëndëve në mjedis në përmjet shkëmbimit, pra futjes së lëndës ose dhe nxjerrjes jashtë të lëndëve. Gjithashtu, efektive për qelizën dhe që të krye sa më mirë difuzionin e lëndëve, është që të kemi një raport të shdrejt vëllim sipërfaqe. Është efektive për qelizën, për arsye se në përmjet për masave të saj të vogla, ajo kontrolon më mirë difuzionin e lëndve me mjedisin. Thamë që difuzioni është kalimi i thërmiave të lëndës nga pjesa me përqëndrim më të lartë, drejt pjesës me përqëndrim më të vogël në një membranë gjysmë të përshkueshme dhe analizuam mënyrën se si kalonin molekulat në përmjet difuzionit të thjeshtë. Lind pyetja, po molekulat të mëdha, si glukoza apo aminoacidet. Në që mënyrë e kalojnë membranën e qelizës, e përshkojnë membranën e qelizës? Po molekulat me natyrë polare, sepse ne pak më parë thamë që do të përshkojnë në përmjet difuzionit të thjeshtë membranën qelizore, molekula që kanë për masa të vogla, që janë me natyrë hidrofobe, po molekulat me përmasa të mëdha, me natyrë hidrofile, si do të kalojnë membranën qelizore? Edhe këto molekula do të kalojnë
mund të kalojnë nga pjesa me përqëndrim më të madh drejt pjesës me përqëndrim më të vogël nëpërmjet membranës së qelizës, por për shkak të natyrës së tyre dhe për shkak të për masave të tyre, transporti I këtyre molekulave nëpër membranën qelizore lehtësohet nga prania e disa proteinave. Këto proteina janë proteina që ndërtojnë membranën qelizore dhe prandaj difuzioni në këtë rast quhet ndryshe dhe shpërhapje e lehtësuar, sepse kalimi I këtyre molekulave nga pjesa me përqëndrim më të madh drejt pjesës me përqëndrim më të vogël lehtësohet nga proteinat e vetë membranës qelizore. Është një proces që shkon sipas gradientit të përqëndrimit, pra nga drejtësira me përqëndrim më të lartë drejt drejtësirës me përqëndrim më të vogël, po për shkak të përmasave dhe natyrës që kanë këto molekula, ato do të kalojnë nëpërmjet proteinave të membranës dhe këtu ka dy lloje proteinash që ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë në transportin apo në shpërhapjen e lehtësuar. Janë proteinat kanal dhe proteinat mbartëse ose carrier që e quajnë në anglisht. Si janë të vendosura këto proteina? Shikojmë me kujdes figurën këtu. Janë molekula të patrëqme, të cilat nga pikpamja kimike janë molekula polare. Janë paksa të mëdha. Atëherë, nëpërmjet këtyre proteinave dhe këtu në këtë rast ne kemi marë në shqyrtim proteinat mbartëse, ato lidhen me proteinën, njësoj si që lidhet enzima me substratin, proteina e zhytur në shtresën e dy fishë të fosfolipideve, pra proteina mbartëse ndryshon pak formën e saj dhe kthehet në një formë të tillë që molekula të kaloj në pjesën e brëndshme. Pra, nëse këtu kemi mjedisin jashtë qelizor dhe këtu kemi mjedisin brënda qelizor, molekula me sferë të gjelbër, supozojmë që është glukoza, duhet të kaloj në citoplazmën e qelizës, sepse qeliza ka nevojë për glukozën. Atëhere, në përmjet proteinës mbartëse, glukoza do të lidhet dhe do të bëjë të mundur që proteina mbarëse të ndryshoj pak formën e saj. Në këtë mënyrë, duke ndryshuar formën, e nxjerr molekulën e glukozës nga pjesa e brëndshme e qelizës, duke e lëshuar pasaj në citosolin e qelizës. Po proteinat kanal? Proteinat kanal janë më të thjeshta. Ato janë në përgjithësi proteina të cilat në pjesën e jashtme të tyre, pra nga ana e bishtave të dy fisht hidrofob, kanë aminoacide hidrofobe, ndërsa në pjesën e sipërme dhe në kanal, kanë aminoacide hidrofile. Duke qenë se kanë aminoacide hidrofile, dy pjesët e proteinës krijojnë një kanal I cili mbushet me ujë. Dhe në këtë mënyrë, substancat të cilat janë hidrofile, por duhet ta kalojnë membranën qelizore, e kalojnë membranën qelizore. Dhe e kalojnë membranën qelizore në rresht për një, sepse gjerësia e kanalit është sa madhësia e vetë molekulës. Në fakt, këto janë shumë specifike, si proteinat kanal, ashtu dhe proteinat mbarse janë specifike për lënd të caktuara. Kështu për shembull, në qoftë se duhet që një molekul polare të kaloj membranën qelizore në përmjet difuzionit, atëherë ajo do ta kaloj, por do jenë këto proteinat kanal që do të bëjnë të mundur kalimin e membranës, më falni, kalimin e molekulës nga njëra anë e membranës në membranën, në pjesën tjetër të membranës. Ndërkohë që tek proteinat mbartëse, molekula lidhet me proteinën, ndryshon pak formën dhe e kalon lëndën pastaj nga ana tjetër e membranës qelizore. Në fakt, shpejtësia e difuzionit tek shpërhapja e lehtësuar varet shumë jo vetëm nga përqëndrimi, nga temperatura, por varet shumë edhe nga prania e këtyre proteinave transportuese në membranën e qelizës. Kjo çfarë do të thotë?
kjo do të thotë që nëse kanalet proteinik, pra, janë të hapur, dhe përqëndrimi I lëndës është I madh, atëhere molekulat do të kalojnë dhe shpejtësia e difuzionit do jetë maksimale. Mirë po, do të kemi parasysh që molekulat në kanalet proteinik kalojnë një nga një, në resht për një, njëri pas tjetrit. Duhet të kaloj një molekul pastaj që të filloj radhën molekula e tjetër e kështu me radhë. Në këtë mënyrë ndodh difuzioni në përmjet proteinave kanal, ndërsa difuzioni në përmjet proteinave mbartëse është më nga dalë se sa difuzioni në përmjet proteinave kanal, sepse në fillim proteina kap lëndën, e kalon atë në pjesën e brëndshme, e lëshon. Pastaj hapet nga pjesa e jashtme, lidhet me molekulën tjetër e kështu me radhë. Dhe shpejtësia e difuzionit në fakt, tek shpërhapja e lehtësuar, varet nga numri I proteinave që mundësojnë kalimin e lëndës. Kur këto proteina janë të zëna plotësisht në punë, atëhere shpejtësia e difuzionit nuk ndryshon më. Për këtë, le t'i referohemi pak grafikut që kemi ndërtuar këtu. Ku në boshtin e x-eve kemi përqëndrimin e lëndës dhe në boshtin e y-eve kemi shpejtësin e difuzionit. Shikojmë, difuzioni I thjesht, rritja e përqëndrimit rrit edhe difuzionin, shpejtësin e difuzionit. Ndërkohë që tek shpërhapja e lehtësuar kemi rritjen e shpejt të shpejtësisë së difuzionit deri në një pikë të caktuar, pra deri sa të gjitha proteinat të jenë në funksion, pra të kenë hyrë në punë për të transportuar lëndën, dhe kur të gjitha proteinat janë në punë, atëherë shpejtësia e difuzionit nuk ndryshon më, edhe pse përqëndrimi I lëndës mund të jetë I madh, mund të arrisim, pra në rritjen e përqëndrimit, shpejtësia nuk ndryshon më për shkak se të gjithë proteinat janë të bllokuara. Të dy këto mekanizma të transportit të lëndëve janë forma të transportit pasiv. Pse? Sepse shkojnë si pas gradientit të përqëndrimit. Për to, qeliza nuk harxhon energji, për shkak se lëvizja e këtyre molekulave është lëvizje e çrregullt, kaotike. Këto molekula shfrytëzojnë energjinë e tyre kinetike për të kryer procesin e difuzionit dhe të kalimit të lëndëve. Dhe për këto, qeliza nuk harxhon energji, prandaj janë dhe forma të transportit pasiv. Dhe në përmbyllje të gjithë sa thamë në temën e sotshme, studiuam difuzionin, thamë që difuzioni është kalimi I molekulave ose ioneve në një membranë gjysmë të përshkueshme nga pjesa me përqëndrim më të lartë drejt pjesës me përqëndrim më të vogël. Trajtuam difuzionin e thjesht ku molekulat me përmasa të vogla, me natyrë hidrofobe, e kalojnë me një herë membranën, pra dhe shpejtësia e tyre është e madhe, pra shpejtësia e difuzionit është e madhe, dhe në përmjet tyre qeliza siguron shkëmbimin e lëndve të tila si oksigeni, dioksidi I karbonit me mjedisin. Pam shpërhapjen e lehtësuar, analizuam faktorët që ndikojnë si në difuzionin e thjesht, ashtu dhe në shpërhapjen e lehtësuar, në difuzionin e thjesht përmendëm përqëndrimin, temperaturën, trysnin, natyrën kimike të lëndës, për masat e molekulave, por edhe si përfaqen e kontaktit, ndërsa tek shpërhapja e lehtësuar, pam që edhe pse molekulat kanë për masat të mëdha, janë me natyrë polare, nëse qeliza I do t'i marri dhe do të shkojnë si pas gradientit të përqëndrimit, por ky transport lehtësohet nga proteinat kanal dhe proteinat mbartëse. Faleminderit.